Por në këtë rast do të flasim për një çrregullim që janë anomalitë e nofullave dhe dhëmbëve. Kjo anomali shpesh kur drejtohen pacientët mendojnë që problemi jo vetëm te dhëmbët. Kjo anomali nuk ka shpesh te dhëmbët. Kjo është si më thon bashkë me anomalinë e nofullave. Kështu që na vjen një kombinim ose një bashkëpunim edhe me specialitete tjera, në veçanti me ortodontët, që të arrijmë një harmoni më të madhe. Ne dim që një harmoni e fytyrës, fytyra është një pamja parë, ajo aparenca parë në shoqëri dhe në zhvillime sociale që na zhvillohet pamja e fytyrës. Kjo është nëse na kemi një harmoni të mirë të fytyrës. Këtë harmoni të mirë të fytyrës zakonisht e bëjnë, për shembull si mollzat të jenë harmonike, una në harmoni, të jenë nofullat, por të nofullat është te këto anomalit, nëse kjo anomali është nëse kemi një hark bukur të dhëmbëve, një raport